Dalin në treg unazat me GPS, mund ta përcillni partnerin në çdo moment. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Bashkëshortët e rinj në vende të ndryshme të botës po ndjekin një nga trendet më të fundit në botë. Bëhet fjalë për unazat me GPS, të cilat u mundësojnë çifteve të dinë vendndodhjen e partnerit në çdo kohë. Këto unaza inovative thuhet se e kanë origjinën në Brazil, duke u prodhuar nga një kompani e quajtur Boyfriend Tracker. Edhe pse për shumë përdorues unaza martesore me GPS mund të jenë alternativa ideale, për shumë të tjerë mund të jetë një tregues i sjelljes posesive dhe kontrolluese në martesë. Ato shpesh funksionojnë ose sinkronizohen përmes një çipi të quajtur aleanca, ku çiftet sinkronizojnë unazat e tyre me njëri tjetrin përmes një kodi që u lejon atyre të njohin vendndodhjet e tyre. Gjithashtu, këto unaza kanë sensor të aftë për të zbuluar kur njerëzit ndalojnë përdorimin e unazës. Në këtë mënyrë, mund të regjistrohet koha, momenti dhe vendi në të cilin aksesori i përmendur ndaloj së përdoruri. Për sa i përket çmimit të këtyre unazave, ato mund të merren nga $350 e lartë. Po kështu, gurët që janë të ngulitur do t'u japin atyre një vlerë më të madhe ose më të vogël.